Përshëndetje. Jemi së bashku për një prej veprave më interesante në letërsinë tonë shqiptare, me një prej autorëve të cilët pa diskutim njihet si një prej humanistëve më të mëdhenj të letërsisë sonë shqiptare. Do të flasim sot për Marin Barletin dhe veprën Histori e Skënderbeut, një prej veprave në fakt që bëri të njohur figurën e madhe historike të Skënderbeut, por jo vetëm nga ana historike, por edhe nga pikpamja letrare, ashtu siç në fakt Marin Barleti e trajtoi atë. Po le të bëjmë një rikujtesë të shkurtër për figurën e Marin Barletit dhe më pas le të shikojmë analizë veprën Histori e Skënderbeut. E pra, do të flasim sot për Marin Barletin, një prej figurave më përfaqësuese të humanizmit shqiptar. Ashtu siç edhe ju e dini, humanizmi shqiptar do të bëjë pjesë në rilindjen europiane, e cila u shfaq në shekullin e 14. Sigurisht që në momentin kur ne gjendemi të pushtuar prej otomanëve, atëherë bëhet një shkëputje mes artit dhe kulturës son dhe asaj që po ndodhte në rilindjen europiane. Megjithatë, duhet thënë se pati një punë të jashtëzakonshme prej një sër emrash të shquar të humanizmit shqiptar, të cilët do të jepnin kontributin e tyre për mbajtjen gjallë të kulturës dhe artit shqiptar. Cilët do të përmendim nga këto emrat? Janë të njohur emrat si Gjon Gazuli, matematikan dhe astrolog, Leonik Tomeu, mendimtar dhe historian, Mikel Maruli, poet Mimallit për vendlindjen, Dhimitër Frengu, historian, kemi Marin Biçikemi, profesor i retorikës, Marin Barleti, i cili në fakt shquhet midis të tjerëve për veprën e jashtëzakonshme që ai do të na lërë Histori e Skënderbeut. Ashtu si humanistët e tjerë shqiptar që nuk harruan për asnjë çast atë dheun, edhe Barleti arriti që përmes veprave të tij ai të mbajë gjallë ato vlera të artit dhe kulturës shqiptare. Por përmes veprës që ai do të na linte, Histori e Skënderbeut, arriti të bëjë të njohur këtë figurë të jashtëzakonshme të historisë sonë, e pse jo të njohur në mbar botën për kontributin e jashtëzakonshëm që Skënderbeu dha politikisht, sigurisht nga të gjitha pikpamjet në vendin tonë. Atëherë, le të shikojmë disa të dhëna fillimisht rreth veprës, momenti kur Barleti e boton, por edhe atë çka Barleti do të trajtojë në veprën Histori e Skënderbeut. Barleti do ta botojë veprën në Rom në vitin 1508-1510, pra këto janë vitet në cilat Barleti e shkruan kryeveprën e tij Histori e Skënderbeut dhe është shkruar në gjuhën latine, është përkthyer në shqip dhe botuar në Tiranë në vitin 1967 nga përkthyesi Stefan Prifti. Kjo vepër, siç na thot edhe Fanoli, e bëri të pavdekshëm kujtimin e Skënderbeut në Europë. U ribotua latinisht 3 herë të tjera në Strasburg në vitin 1537, në Frankfurt në vitin 1578 dhe në Zagreb në vitin 1743, si dhe u përkthye në gjuhët kryesore të Europës, duke e bërë kështu Skënderbeun, një nga figurat më të njohura historike të kohës. Barleti thot në parathënie se ai shkruan si një spektator. Në fakt, ai duket se ka një lloj qëndrimi ndaj figurës së Skënderbeut. Nuk është pavarësisht se Barleti përpiqet të thotë se e shikon nga pikpamja objektive figurën e Skënderbeut, ndihet gjatë veprës qartazi nga zëllimi i tij për këtë figurë të jashtëzakonshme siç është Skënderbeu. Megjithatë, ai thotë se është përpjekur të jetë sa më i saktë, të mos shkruaj trillime, por ato që i kanë treguar e kanë parë me sytë e tyre, disa në fakt që nuk kanë marrë pjesë në vepër, por ja kanë lënë Barletit të shkruaj rreth kësaj figure të jashtëzakonshme. Historia e Skënderbeut nga Marin Barleti është një vepër historike dhe letrare,
Në të njëjtën kohë, autori himnizon figurën e kryetrimit, pra të Skënderbeut, por edhe të gjithë luftëtarët, bashkohësit e Skënderbeut. Është e kuptueshme që në këtë mënyrë figura e Skënderbeut të dalë si simbol I një humanisti të jashtëzakonshëm, po pa diskutim edhe një prej figurave përfaqësuese të rilindjes europiane. Dhe ashtu siç shkruan edhe Sabri Hamiti në librin e tij Letërsia Shqipe Prishtinë të vitit 1995, duhet thënë se përfaqëson një heroizëm të dyfisht. Heroin kombëtar luftarak dhe heroin kombëtar kulturar. Le të shikojmë së bashku një skemë ku do t'ju jap disa të dhëna të rëndësishme për të kuptuar më mirë veprën histori e Skënderbeut. Atëherë, duhet keni parasysh që përsa I përket kompozicionit, sigurisht duhet keni parasysh që mund të flasim për kompozicion të jashtëm dhe kompozicion të brendshëm, dhe kemi për kompozicionin e brendshëm, vepra përbohet prej dy pjesëve, gjithsej 13 libra, dhe kur themi 13 libra është më tepër në trajtën e kapitujve, dhe sigurisht në vepër kemi pranin e rëfimeve apo të dëshmive të ndryshme që në fakt flasin për jetën e heroit ton kombëtar Skënderbeut. Stili, pra cili është stili që do të ndjeki veprën, është stili heroik, por sigurisht që nuk mund të mungoj stili historik dhe letrar. Në vepër, patjetër do të gjeni figura të ndryshme stilistikore, të cilat e bëjnë atë më të gjallë dhe më interesante për të përshkruar figurën kryesore, do të ndeshni krahasime dhe antiteza. Atëherë, sigurisht që personazhi kryesor në vepër do të mbetet Skënderbeu dhe do të na duhet ta shikojmë në disa aspekte figurën e Skënderbeut, por fillimisht si burr shteti duket se në vepër ju mund të dalloni këto tipare të këtij personazhi të jashtëzakonshëm. Së pari Skënderbeu, që I pari që mendoi të formoj shtetin e bashkuar shqiptar. Skënderbeu do t'ju shfaqet në vepër si simbol I bashkimit të princave shqiptar. Mblodhi kuvendin e Lezhës në Lezhë për tri arsye. Si vend asnjëanës, ishte në sundimin e Venedikut, nuk ishte pronë e tij apo e dikujt prej princerve të tjerë dhe ishte vendodhje e afërt me krujën dhe qendrën e vendit. Veç bashkimit politik dhe ushtarak, u përpoq për bashkimin ekonomik. Kishte drejtësi fjale dhe veprimi. Sigurisht që këto veçori apo cilësi të këtij personazhi të madh, siç është Skënderbeu, ju do t'ju bëj që ta shikoni këtë personazh në disa aspekte. Skënderbeun si strateg, Skënderbeun si politikan dhe Skënderbeun si diplomat. Të gjitha këto në fakt ju do t'i ndeshni në veprën historie Skënderbeut dhe të mendoni që e shkruar rreth vitit 1508-1510 I dha një figurë të jashtëzakonshme apo një patos të jashtëzakonshëm transmetimit të kësaj figure në të gjithë Europën perëndimore. Nëse do ta shikonim Skënderbeun si strateg, atëherë ajo që ju do të dalloni në vepër është se metodat e tij janë fitore prurëse. Përdor me sukses strategji sulmi, mbrojtjeje apo tërheqjeje. Është I pari që shfrytëzoi terrenin e thyer në favor të tij. Përdor strategji inteligjente jo vetëm me turqit, por edhe me princat shqiptar, të cilët në kohën kur ai I takon ishin tërësisht të përçarë dhe nuk kishin frym bashkëpunimi mes njëri tjetrit. Nëse do ta shohim Skënderbeun si politikan, atëherë do të kemi parasysh se parashikon lëvizjet e armikut, bën organizimin politik të shqiptarëve dhe parashikon se ku do dal armiku, miku, fqinjët, sigurisht dhe ai vet. Dhe nëse do ta shikojmë Skënderbeun si diplomat, bën aleancat e duhura, vendos armpushimin kur duhet, di të lidhet me fqinjët, di të lidhet kur dhe si duhet me miqt. E pra, këto aspekte e bëjnë Skënderbeun një lider
të dashur për të gjithë kombin dhe ndoshta kjo shpjegon edhe adhurimin e barletit, të cilin ju do ta ndjeni në çdo faqe për atë çka Skënderbeu ka bërë për kombin ton. Dhe të mendoni se Skënderbeu është një nga figurat në fakt më të pëlqyera të letërsisë shqiptare. Jo më kot, këtë figurë kaq të dashur historike, me këtë organizim të jashtëzakonshëm, do ta gjejmë gjatë gjithë zhvillimit të letërsisë romantike në Shqipëri, e pse jo, do të jetë figurë e preferuar edhe pas lirimit të Shqipërisë, mendoni një prej veprave më interesante të trajtuar është edhe romani Kështjella nga Ismail Kadare, ku përsëri, edhe pse në fakt nuk duket qartë asgjë, do të ndjejmë pikërisht këto veçori të cilat unë I përmenda në veprën Histori e Skënderbeut nga Marin Barleti. Në përfundim të analizës së veprës, unë të doja t'ju lija një detyrë për orën tjetër. Në që raporte janë me njëra tjetrën në këtë vepër, realia dhe trillimi. Sigur shetohen ato, po letrarja dhe historikja, në çfarë raporte janë? Pra, në përfundim të leximit të veprës, pasi ju tashmë të keni kuptuar e ndarë cilat janë faktet historike nga ato letrare, do të ishte e rëndësishme që ju të dallonit pikërisht këto raporte që unë në fakt kam vendosur për ju. Duke ju falenderuar, ju uroj suksese.